Horoskopi ditor, 20 nëndor, 2023 Dashi Durimi për të pritur të duhurin do t'ja për rrug një takimi interesant dhe pasionant. Daloni së bëri gjërat në mënyrën tuaj dhe që më të përgjeshëm dhe i nevojave të partnerit. Lëreni të zje dhe partneri për filmi që doni të shikoni apo restoranti ku dëshërona i të shkoj. Demi Kjo është koha e dur për të marrë me shëndetin, nëse po ndjeni një dhimbje të bezdishme, planifikoni një konsultim mjekësor. është shumë e rëndësishme të telefononi mjekun të tani për para se një situate vogull të agravoj. Binyakët Për ju të dashur binyak këtu se një mardënjë romantike për bëhet serioze. Një fejes apo për martes ka mundësi të ndodhë. Normalisht ju jeni skeptik për të bërë dhe disa angazhime a fatë por ideja e përkushtimin dhe një personi ju mbush me shumë angth. Tani, keni takuar një aventurier, shiojeni. Gafordja Puna nga shtëpia do të rizë dhe produktivitetin tuaj, kur mund të kontroloni një disi në shme e letë për mbush një shëllimet. Zhurmat e zyres, nëzhehtësia e të pruar, kolegët me thashe theme ose ndryqimi, do të ullin performansën tuaj. Kur punëdhënës ju a e shikon se po punon mirë nga shtëpia, do t'ju lejoj t'a bëni këtë disa vite. Luani, që ndroni të hapur për mendime dhe ndinja tuaja, do t'i jeni të kënajshë kur të zbuloni dhe për shtypjet e kolegve. Duke biseduar së bashku, mund të zidhi një dinamik shqetsuese për ju, por dhe për ata. Virgjëresha, është shumë e rëndësishme të zbuloni ndjenjat dhe dëshirat. Në vend që të kryeni automatikisht një rutinë të mrzitshme, nisi një rrugë me kuptim plot. Nga krau tjetër mund të shkurtoni orët e qëndrimit në punë dhe relaksohu. Peshorja, një fushat promocionale do të jetë shumë e suksesshme. Përforcimi i punës tuaj përmes një lloji raport prezantimi do të bëhet me fakte dhe me shifra. Njerëzit e admirojnë mendjen dhe sofistikimin tuaj. Nëse po kërkoni investitor, thjesht bëjeni dhe arrijeni. Akrepi, Nëse kërkoni dhe besoni, do të merë një ditë shkaj që ju dëshironi, Adoptimi një shëndrimi pozitiv dhe t'ju mbush me energji. Pranimi një ofertit të vogël pune dhe t'ju i hapë rrugën dhe mundësi shumë të më dha për gjërat dhe dëshirat që kene. Shigjetari, një mikë fshinjë ose i afrëm ka një ofertë shumë të mirë për t'u refuzuar, sepse kjo do t'jetë një shkaj që ju duhet kene një shëndrim shumë të mirë dhe pozitiv. Nga krau tjetër mund të ftojni me partnerin, por çdo gjë do të rregullohet. Britsi api, ju keni aftësim breslënëse dhe u Nga krau tjetër, kjo pun do t'ju bëjë që t'i eni shumë të mirë me pjesën e investimeve në prona. Do të keni dhe shumë dhurata, grumbullimi i një ekipi njërzisht të talentuar, do të rinjallë dëshirat të vjetra. Ujori, në vend që të fokusoheni në problemet të zakonçme vendos një synime të sharta, ta për tani universi u bëndhirje që të keni disa masa pozitive, Kjo do të thot që të hyni në një fush të re biznesi, atëherë duhet ta bëni me sfidë. Peshit, nëse mund të përfytyroni, mund dhe të ardhini. Në vend që të prisni një punë të përsosur, niseni një atë. Kaloni disa momente të këndshme në çdo ditë duke parashikuar se çfarë pune do të bëhet për të ndjerë ju më mirë. Kërkoni më të mirën gjithnjëherë për veten tuaj.